Agjencia Shtetërore e Koreas së Veriut, KCNA, ka përcjellë mesazhin e liderit Kim Jong-un, që ka lëshuar një urdhër për gjendje alarmi për gjitha njësitë raketore, të gatshme për të nisur sulmin ajror me objektiv bazat amerikane në paqësor, si dhe kundër Koreas së Jugut. Ka ardhur momenti që të lajme sapet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, thuhet më tej në deklaratë, duke theksuar se ky veprim i Koreas së Veriut vjen si kundërpërgjigje e dërgimit të bombarduesve strategjik B-2 të Amerikës në rajonin Korano-Jugor. Gjithashtu, stërvitjet e përbashkëta ushtarake mes SHBAS dhe Koreas së Jugut kanë zemëruar Pjenjanin, i cili ka paralajmëruar se lufta mund të shpërthejë në çdo moment. Ndërkohë, sekretari amerikan i mbrojtjes Chuck Hagel ka thënë për mediat se vendimi për të dërguar dy bombarduesit B-2 në Korenë e Jugut kishte të bënte me ushtrime përgatitore, pasi këto provokime nga Koreja e Veriut i janë marrë shumë seriozisht dhe ne do të përgjigjemi, ka deklaruar Hagel. Pjenjani ka ndërprerë të gjitha marrëdhëniet e paqes, pasi Këshilli i Sigurimit i OKB-s miratoi rezolutën për ashpërsimin e sanksioneve ndaj Koreës së Veriut për shkak të zbatimit të testit të ri bërthamor në muajin shkurt.